të respektuar shikues të vedilit. Jemi në vigjilje të 110 vjetorit të lindjes së Enver Hoxhës, prisit komunist të Shqipërisë dhe 34 vjetorin e vdekjes së tij. Në vazhdim të aktiviteteve që zhvillohen, edhe pse jo zyrtare në Kosovë dhe në Shqipëri, megjithatë ka njerëz, ka idealistë që e kanë përkujtuar dhe e përkujtojnë në vazhdimsi Enver Hoxhën, rrotë por për vlerat, për ndimin, për kontributin që i ka dhënë ai jo vetëm kombit shqiptar, por dhe lëvizjes internacionaliste në mbar botën. Në mesin e atyre të cilët janë idealist, besnik të rrugës dhe vijës së Enver Hoxhës, është edhe një intelektual i Kosovës, i cili qysh moti ka marrë përsi për barën që të vënë një digë në mbrojtje të vlerave dhe të kontributit që Enver Hoxha i ka dhënë kombit, atdheut dhe shqiptarëve përgjithsisht. Ky është profesori i filozofisë Remzi Hasani. Remzi, mirë se erdhët në studion e të vedilit. Mirë se gjithë. Jeni ndër të paret në Kosovë, e them kështu me përgjithsi, edhe pse në vendin e Kosovës ka plot, ka mjaft, ka të deklaruar dhe të padeklaruar. Ka që janë enverist në kuptimin pozitiv dhe afirmativ të fjalës, jo vetëm politik, por edhe ka të tjerë që për një arsye ose tjetër rezervohen, deklaruhen kush janë. Jeni deklaruar me kohë, jeni deklaruar haptas, keni vepruar haptas, veproni haptas, pa kurfar kompleksi. Si ndodhi kjo, si ka ndodhi kjo? Them të drejtën, unë jam gjenerat e vitit 81, kam qenë brucësh, kur kam njësë me u formu, po kujtoj edhe në gjarët e vitit 79, kur unë isha në shkollën ekonomike, edhe një ditë në unë kujtoj data e sakt, po ka qenë ditë e mërkure pranverës, u shkru në ato parolat, po shti të lartë e në vere, s'na lanë me unë shkollë, erdhëm në punës të sigurimit, atë ditë e braktisë mësimin edhe morëm vesh që kështu u shkru dhe për që ato nuk majtë mësim. E tani të atë e nishën u përforcu me këto demonstrata, është një vërtet e madhe tash kejt, po del që kejt Kosova ka qenë për demonstrata, po atëherë nuk ka qenë qështu. Se dhe në luft kejt kanë qenë, tash po janë kejt, po të shumë në gjerëzit e luftës, po, po në luft ka shumë një numër shumë i kufizum edhe ata që e kanë hedhë jetën për para, që e kanë hedhë jetën për me sakrifiku në altarin e lirisë dhe në atë dhej. Edhe tash kur kemi do në ato demonstrata, unë s'kam qenë organizus, nuk kam fort dëshirë me u imponu, kur du më caktohet një vend, du me kryjt detyren që aty, se konsideroj që ma mirë është me qenë ushtari thjesht me një betej të fitume, se general në beteja të humbuna. General, po, beteja e humbuna dhe. Aty, kur kanë fillu ato demonstratat me një 2 prill, fillimisht me një 11 mars, po unë nuk kam qenë se s'kam banu kur në Prishtinë, kam qenë që kam mullëtu, me 26, po, kur erdi stafeta, në u qumë edhe aty u shpallës në ato kërkesat, besa aty edhe në kanë rohë policia me kësi, këto pjesë të pushve, kështu me radhë. Po tani pas një 2 marsit, mas një 2 prillit, me 8 prill, doli për e pare e artikulli pëse o përdardhu në policore dhe tonkët kundër Shqiptarë një Usavi, ishte i vetëmi zorë që në kanë brojtë. Ka pas do shkrimin për ato gazetat përëndimore, po që më tej për ju referoheshin... Ishte qëndrim zyrtar, faktikisht. Po, ishte qëndrim zyrtar i shtetit shqiptar, po edhe ka qenë drejt për drejt mbrojtje të atyre demonstratave të vitit 81. Unë i kam dosh ato demonstrata, se kuptohet që në demonstrata... Që në rikë, që në pjesëmarës, që në mesin e atyre... Kam qenë pjesëmarës, asnjerë nuk kam insistu me ditë kush është në kryje, se ka qenë me shumë rezikë, ndoshta kam pas frikë që e më mbrjedh në informat, bona unë shkaktar që diko është dhvuje, e të pësoj vujtje. Por, kam qenë aktive dhe gjithmonë, me të ndajtën i kam zhjetë në për Prishtinë, për jashtë Ferizaj, se ndërsh të akumë ndu që diko është për arsye të ndryshme, edhe mësë pas merë me të regu, dhe të hajtë mas të koka kësë, se ka qenë shumë letë me jeti këtu edhe me jeshtë njerës prej skejnë. Tani, edhe kur filloj luftë në Kosovë, kam qenë në Gjermani, kam arë tani në 98, po, në gushtë që aty tu fillu shtatori. I kam po që, për shemë, kër kam fillu aksionet e UÇK-s, mire, tha një ditë ndukët gjavitalit, tha këmi pasër, mjë vje grushtë, tha së një vjeqme se luftën e fillon ata që ishin të betu në frimë të në vetë. Ata që kanë qenë këndër frimës të në vetë, dhe ofë kanë po bëllë,
Pa punë s'kam bërë korë. Atë ata kanë me fjallë kanë deshtë këtë balkoni me bërë Shqipëri, po me punë edhe këtë që ka qenë, sigur edhe për shifët që e kanë shkatru. E dikon ka viti 2000, për herë parë unë komendu, se jam vënë basë Divizis Popullore të Kosovës, me të ndajtë jam vënë me dekret, për Emru Gjemoj, po tani kam, jam zetë, në për kuvendit. Emru Gjemoj ishte kryetori i Livizis Popullore të Kosovës. Kryetori ishte i Livizis Popullore të Kosovës, po te sot unë jam akoma që kjo që po e vazhdojmë Livizia Popullore Shqiptare, po e vazhdojmë si frymë të nverit. Se unë sa e kuptoj se tash na e kemi në Shqiptare, ka shumë veprimtarë dhe shumë njerë që kanë sakrifiku pa mas, kanë sakrifiku edhe jetën dhe nuk ka që ka të sakrifikuat ma shumë se jeta. Mi po e kemi na një farë bajraktarizmi, e di se cili të televizin, një bona unë, unë tash do burime që i kam konsultu, në delë se kur janë bo demonstratat, ka Drizeka pas ka shku në Tiranë edhe është taku me NVR-in, thot nëse janë kushtet e favorshme për me u formu një parti komuniste, përgjigja NVR-in thot ishte, në gjmija shkru në të kujtimet Kosovë është Shqipëri. Thot, që ka do të bani me ata që nuk janë komunist? Tha kuj ngriti supet, tha keqë Shqiptarë tha jeni pak kundër Serbisë. Në atë kuptimi që ne 2 milion ata ishin 8, po edhe i kanë përkra edhe Republika tjera, 8 në dhe i të mpo, dhe i sa u rizikun vetë. Se në kanë rejë edhe Kroatë edhe Slovenë edhe gjithë pa dohë, së në kanë dohë të rungin. Kështu që na kemi dashtë, si Revizje Popullore, unë kam pas dashtë njerë, them drejtën me ngrit një fotografi të nëvejt aty në atë komunën e Ferizajt, ishë unë miku, si kryetari LPK-së, po nuk e kom pas dertë. Edhe, kur nuk e kam pas derë në qëfëse do të rezikohen e më largohen për ju përgës. Kumë pas zërat qërtu, së pas njerë jo që me thonë hetë se së përna bëjnë me këto ide. Edhe tani dyjerë, radhazi, e kemi shu në pukë 3, e kumë shu një, ka një reagim testus. Njerë kumë thonë pëshatin se je, është mirë, të shajti ma si qëto i kemi bade, këto dyja kanë qenë jo publike, sa do më po e bajt ditur se nuk e ka ditë kush veç nëse kam bisedu me dikan, e kemi qu për mes internetit, u festur në fshatin se je, aty ishte edhe këfori Amerikanë, a i kushe marke që ndoshta dhe me qëllim, edhe ka pas gazetarë që kanë komentu, na si kemi po, si është, ashtu më ka orë, në mendje, se je u përkujtu e në Berhuxha, e bëtoj e pukare. Vitin tjetër e kemi qu në fshatin Bojlaj, ka qenë 2003-ta, e sa e kujtojën, e kemi qu edhe në fshatin Bojlaj, Arben Luli, e në zërëm një pseudonim, edhe vitin e 4, unë bire masi dola, kam qenë stratë vtikës pe pankreasit, masi dola pe spitalit, i kam më ndëshok atyre Gjep Sadiku, kryetari sindikatës, i kam shok që e që maj shumë, ka qenë është njeri rezistencës. Thash po e mojmë, për vjetor vtikës, thash po e mojmë, ku të restorant kula, sepse hezitojsh me mojtë në vende në institucione shtetërë, po se dikush mund me thonë, ja, pi përëtore. U di e tash frima që ishte instalu me ardhën e Berisht, atë një frim që nuk kanë ditë ozë në spasaj Gjakovicit me ofendojë, me qërtuaj në vendë sa Berisht, për fatë keqë. Edhe jemi mbledhë aty një 50 veti, kemi thonë ati pronarit, ka një kafe të apagujmë, onda kërdu, ne ka shu salën, e kemi mojtë, u dha në reagime, e tani u bo pak më masive, kur erdi tetori, kur erdi përvjetori, e thënë më gjenë Alberi Blau, ka zëdi krojt, një tre u shtarake edhe në pej Shqipërisë, aty ke shumë masiv, edhe të them të drejtën, ko gjo këta që janë kundur frimës e në vetë, pa kundur frimës e në vetë janë ata që kanë të kalumën e hertë, edhe kanë frikë pe logari dhe njës, tani... Ishtë kundërshtor politikë edhe kanë metë kundërshtor politikë? Po jo, edhe logarisin logari dhe njës, se... Na ju thojmë, hajde na me në verin pas me ka buve ti me Rankovicin, qka? Pse u pozicionove anë i një popull tonin 3 milion me që në Turqi. Edhe prej atëherë tani, them da ditën ku pas ka pak presione kështu mediatike, jo të që në Moseleni me punu, thash po nuk janë rezik për të mi tonë ata që janë të duku në frimën e në verin. Ata që janë në frimën e titës, se i kapshin zansë për një kërë, i që është i nërgonë e sigurimit, i këthesh i arkivarë. Jo, se cili, po shumëve ju ka ndodhë. Po me tonë dojtën nuk e kumë posë fërta dertë, sa kanë qenë pushtetë të dukëja, nuk e kanë posë guzimin, mu përbalë se kanë njerë di me posë edhe atë arogonë, se mi dolë vetit zëtë, s'kam që me bo. Edhe me ndoj që e kam drejtë, se po të me ndoja që nuk e kam drejtë, ose po flasë mu shumë, po, e tani kemi posë edhe një presion kur librin e blindit, nuk të ta kisha djekë korë, nuk me ndoj që është mirë me u djekë librët,
Po është libër i shkruar me porosia. Por arsyeja pse e kemi dje ka qenë se ne nuk kemi pas mundësi më ballafaqu me të. Ai po del, pe ka mjetin televiziv, ka propagandën, ai po rëzitur natyrisht që po, edhe del, edhe... Edhe ka minxit në të nëanë që e përkavaj. Edhe e bombardon opinionin. Vërtet informacioni, mediat publike janë fjala e parë në politikë, animo me qenë në brapshta, bolë shumë kërdi. Aty e di që kanë shku panarë, po fati mirë që ka qenë Bajrushi atër, kryetar komune ka qenë edhe... Bajrushi Gjemari. Po, Bajrushi Gjemari edhe Agim Berisha, një mikim i ka hershëm i këtune familjës, Rifat Berishës, drejtori i arsimit, nuk i ka shpërfilë, se kanë shku vazhdimisht, ka thonë, jo, pelomja, s'pelomja. Po, ata i nola me një fjallë, thash, ju jeni qertë, sepse që ata që kërkoni më mjekë mu 2006-ën, ne kanë morë dënë zanë shkollën ku punoj unë edhe i kanë qu në Sërbi, në Visat. Me të ndojtë edhe një zanë s'kryo asostimet. Ta është ndoshta kjo është një risi për opinion. Qështë e kanë morë ato? Kur ka orë dhe ka qenë në zanë si Zoti kështu? Si inteligent ka qenë i Zoti? Edhe unë i këmë tonë, ajtë ke mungu se për munguin edhe tjertë. Po një profesor tjetër ka qenë ma kam gurë se ka thonë mësil një dëshmi, ku keni qenë? Ata i kanë pru dëshmi që kanë fjetë me një restantë. Qëta tim po s'ka... Ta një një thash, ju jeni qertë e im, po s'hajde më të regoni që ka polipni me shku në Sërbi, tash kur akoma kemi të pa gjetur kur se me Sërbije nuk mund. U morë vesh Kosova me një dialogë, me një bisede, me një janë 100 vjetë vrasje sistematikë, janë 3 milion të Turqi, janë pa që janë edhe në botën përëndimur. Okej, du të me qenë tavolinë, du të me qenë tavolinë edhe ajo që te nishë ka qenë e junja, e tani me uzilë, në qëto parime mundu më bo kompromisa, nuk mundu më bo kanarë qëtë vend që e kam ajde kompromis për tarë që e gjysën tyje, gjysën timën. Kështu ka qenë që kemi dikur... Dikur pasaj keni kryuar një front? Me sa më dukot ka qenë 2010-a, po, e sakto, 2010-a, kanë qenë një dyta shokë pej Tiranës që ne kemi dojtë tani me një propozim fronti popullori Kosovës për kërti ju një vej përse në verit. E kemi bëjt një 4-5 vjetë, kemi bëjt aktivitete, kemi aktivitete po, zakonisht, edhe për përvjetur të një vetë, po dhe kemi reagu shumë ashparani, pse neve në pojkotojnë medjat, vetëm ata që ne kanë hotën, se jështë dhe kosh i në shonë, kur janë prangos këta të qëkës, kemi marrë edhe të qara për të nuk i kemi dertë, kur e mbrojmë një kaos drejtë, se kemi dertë për ofendime. Po, në shkort, me 17 shkort, kur është dita e themelimit të PK-së, 82-ën, kemi vendosë në një sëlimë që me ripërtri, se dhe kështu gjitha këto veprime e bon kodër të PK-së, po një kra. Ta shumë për janë dorëve të PK-së, ka nërë, kur janë botë të ubimet e në vetë, po ka dhe që s'ka nërë. Ka nërë dhe të për të PK-së, partive tjere nuk ka nërë. Nuk kumë patë partive tjere. Ka nërë vëndetarë njerës të për të PK-së që nuk i kanë përfilë. Do shtë edhe që kanë thonë strukturat e partijës Moskoni, po që kanë qenë pjesë e këtune. Edhe jemi te deri në të ditë, tash jemi si Lëvizja Pudor Shqiptarë për Kërëtivi Vivi në Vejë për Senberit. I kemi bërën politike për 21 vetëve, i kemi 3 vetë për Macedonisë, vetëm në Malësisë kemi morë alasë, nuk kemi mujtë me ronë kontakt. I kemi 2 për Preshejbe, i kemi Komitetin Drejtu si organ mekanik që e drejton funksionin e këti mekanizmi, pretendoj me mbrojt figurën e nëvejt me gjdo kusht për ato rethona, por me përdor modelin e nëvejt për këto rethona. Ta gjdo kusht që e ka njoft, që dënë me njoft edhe me realizu me vlerësu figurën e nëvejt, a i dikur kur ka pasë mardhoni me Rost edhe nuk ka pasë dënë i kërcnim, i ka ndimu Rost, bile a i vetë e shkru në të fjali kujtimet e ti, thot, kur ja kemi qurë listën e gjatë Stalinit, këte, tha si me shako, tha nga ka thonë ju shqiptarët, të atëni me punu, diqka. Po, kur dikuru, po, që këto investime, proba këtune, rizikot Shqipria, e në veri u vori pranga. Tha, s'ka më kapital të hujnë Shqipri, sepse, jo kapital të hujnë, këtë kuptimin investime të huja, që, sepse ato ta pushtojnë atë pjesë teritori. Sot mere, për shemë, Shqipri një krasë e milet, pak firma ka në emër Shqiptarë. Pse, vjen ai Greki, vjen Italioni, edhe shpesherë thonë, unë nuk e di pse kanë, qka kanë me pushtu në Shqipëri. Ose në Kosovë, ata të pushtu me kanë. Greku vjen i merë punëtorët aty, i dhëtë brori ti për Ciprasin, ose ju nëzirë për i punë, këta kanë më të tyru.
Po, mandej, këto kanë qenë disa arsye, ajo kam gursia e time, që do kosh me mbroj shtetin shqiptar, unë i dëgjoj tash, më vjen bukur siklet jam, kur i dëgjoj, të thonë, jo që bunkerat i ka maruen verë, po nuk e di sa me rrugja i ka pasë Shqipëria. Njeni po dhe me 128 dhoma bunkerë e në vetë, ajë tjetëri me 300 dhoma e në vetë, edhe këj tjetëri e në vetë, nuk e di sa e në vera kanë qenë atë. Neve që nga kam bajt ajo kontributi ti për Kosovën, kur kemi dalë dhe kemi bisedu me shokë të të njësën, në është thonë, nuk e di sa është e sakë, për mirë që në është thonë, se përsa të seminarë për me dalë në demonstratë, se dështëta kishme mujtë me thonë, dalë me këtë dhe sfitojmë, e që ka me dalë për më sfitu. Në kanë thonë, Shqipëria ka strejbore për 6 milion, 3 milion, 2, 3 milion, edhe armë ka për... Edhe për armë, për atër se kemi ditë, atër nuk... Erdi lufta o që kësë dhe u ditë sa armë ka pasë Shqipëria. Atër na i kemi mendu, për i kemi po tankset e Jugoslavijës, kemi thonë, këto në ashtë të për nuk kësë... Ajo dëshira, për s'kemi mujtë me morë me menë që ka, po tani kur i pomat arsenarin të dalë, thamë ta kishmi ditë, bire, ma nuk kishmi frigu, ma i kishmi mojt, ma gjatë demonstratat, bire, dikush nuk në lenë me shku gjako. Pra, ta shdo gjo, një njeri që këta mujnë me full gjdo gjo, përdojrë një varë fjallin për, po të fjallë së takës bon, po unë i ditë e këmë po, në rangu në aty në krye ministrë, 220 dodari kishë pasë në veri. A mos Shqipërinë, kërë e galeon me 900.000 dodari rezerva. Ka pas e Shqipëria në kone në verit, kjo shumë e vërtet, prej ekspertëve ushtarak, ka pas ushqim edhe veshmbathje për 15 vjet asë një kokër grurë pa u mbjellë. Ka pas armatim për dy lufta botënore, si kur lufta e dytë botënore. Dy lufta me u pas zhvillu, ka pas armë gati, ka pas edhe fabrikën për i qanë, e shumë rejullë, i kanë dërtu këto amortizatorët e migve, i kanë dërtu hidrocentrale, kanë ndërtu fatkecisht sot, qysh me desht qëtë periullën tash, ajo është vendim, vendin si tukë e du, po u dheqen politikën, kur një bakal së më një maru, një gotë të në bëjë për Italijës, do më të do një marë për Greqijës. Do me thënë njës, edhe si ndari, nuk e kam fërë dërtë se që ka flasë, se me pas pas dërtë ishmi nalë matim, kam tonë, i e në partitë me Dushevishtë në asë një sekundë se jam gondantori partijës komuniste. Dështë ati kur kërë vendës ke me gjishtë dhe nështë ta ishtë në mashtru me i, mës përbaj një votë ma te i përkënej, po qashtu shku, arsia vlavit, kam tonë, ajtë se së nuk o kanë abim, po. Do me thënë janë këto shumë faktorë që mu më bindin, nuk kam dëshirë me u bind me dhonë, me u bind me oferi, me u bind me arsye. Sepse detergjenti i kosin vetë është shpërnda para 3 vjetë. Akoma që ka pas rezerva në për bunkera. Po që ka u bon vitet 90-ta? Doli një ekip njerëzish, hynën spionoshë ndërkomtare, a i Sulçe Berger që në kote në verit nuk e ka leju, edhe kër e ka lezu shkrimin e ti e në verit, thot në gjmijës, thot, kë thot po shqitët të si gazetarë, po kjo politikanë, thot shqiptarët janë veç me qadruë me shqit lejthi, nuk vlejmë për tjetër sen. Vitet 90-ta a i hynë i brenda, a hynë është shërbimet, edhe ata për me u pushtu gjendën mirë, se i detyruun këta vendast me i djekë ato miljarda tonelatat dreth janë djekë, miljarda. Janë djekë tani edhe te libri i blindit, unë kisha dëshirë me ju përgjegjë, na veqja kemi bo një përgjegjë kështu prej distancës që kulturën për me djekë fatkesisht na i keni mësu jo, se keni djekë vagona, a ishi librat e në vetë, po pse u djekën, ani dhe të kritikohen. Mu vjen mirë që në qovë se dikush gjenë arsye, jo me rajt. Po me dorë me fakte konkrete. Me dorë me fakte argumente që besueshme. Le qodë le totë, po më thonë që në veri vrojtin t'i varë, e me amnestu Titën, Rankovicin edhe Mjaljovicin, e që ka qenë urë dhe dansë, kjo është më te përse krim. Faktikisht i qka, po i thu botës, nuk kam vrove sërpë shqiptarë, po dhe nash shqiptarët kemi vrosh shqiptarë. O shumë eronë, o shumë të meruse, po. Unë këtë kejtë e kuptoj që një pjesë e njerëzve janë shqitat shumë të pushtuust, të pushtust e shqiptare. Po, edhe tash frigën nga logaridhënja, edhe me po që ka dishka të arsyshme, ajtë të mbojmë pushtuar e mos në kërkon kush logari. Do në këto kanë qenë, mandej edhe është edhe një vërtet që ata profesorët po kanë orë, po a dinë sa këmë bleu kapitalin e Marxit të Athenisën, sa një fletore në kiosk të Prishtinës to. Komplet literatura e tëra ka qenë falë. Tash me thonë, e në vërë së interesu për Kosovë, kur
na e dim që kejtë që do bunkire, kejtë që do armë, kejtë a ndërtim që është bo, qaj që është bo, është bo me investimet, dikush është dash me shtrengu ripin për me u bo ajo. Po me gjitha te, ka thonë për me u zgjukjo kureshtja, ndjenja komtare, duhet me investu në Kosovë, dhe është investu në Kosovë. Po është investu në tru, nuk është investu në stomak, ta është investu në stomak. Cili sa të mund të letë ngronë, letë hanë sa të mund, letë shpërdorë sa të mund, krej qëtetin letë ashtë në gjepë, ajo konsiderohet sot fatkeqësisht për i disove si për i vandeki i politikës. Do të thonë, ka qenë këto shumë faktor edhe me tonë drejten kërë kemi ndërgju, unë për veti, po thamë, ndaj nuk them për mendimin e tjerve, kërë kemi ndërgju në paratat e një majt, në dhe të në thirë, nuk kemi ditë mutut. S'kemi ditë. Po, ka qenë një frymëzim për... Ka qenë një frymëzim që ne ka vra frigën. Dhe kemi pas bindje se është një shtet i fortë që pavarësisht... Edhe vërtet ka qenë. Dhe vërtet ka qenë që ka shtet i fortë. Këte së ne motëmi na. Po, naturisht. Se na e motëmi nga euforia, nga dëshia, kjo motët mes shteteve. Po. Për shemëll, Grekve, atje... Po, thashtë që asë Serbia, asë Greqia nuk guzohen të pushtojnë Shqiprinë, ishte një fakt real se për ndryshe po të kishin guzim, po të kishin dije se do të pushtojnë nuk ndalesh. As një sekund se kishin do pajtita të ashtu që dësë gjartën me ujtë. Edhe sot i kësoj dite aspiratat tila ka Greqia dhe Jugoslavia. Sigurisht. Serbia e sot. U tha 100 vjetorë, u tha që kur Grekët provokun, ja vranë 28, ta e vranë 300, dhe thamë po deshte, ta kohë me në thinë, Grekët nuk kanë qenë matë mësheshu me Shqiprinë, se sa me atë popullatën arvanitasë me qamët atje, mirë po këtu e kishim përdën e hekur, se kalonin datë, pamarësisht që ishin NATO. Jo, pa të kanë dështu atë grupët e ndryshme që i kanë qohë formacionit botërore, grupët e shpionazit, kanë dështu me gjitha, s'ka muda s'kusht në gullitën Shqiprinë. Tani të gjohë, se kjo figur të shumë që shë kuptoj, është figur shumë interesante, po është fati mirë që kjo kur në arrejs nuk kalan, se ka qenë një personalitet jash zakonshëm. Ta shumë kur i lezojtë do se një submullajt, kur ka dojnë Greqi që ka përgatit sigurimi, ka dojnë me shku atje në borin e Zogut, edhe sigurimi në Shqipëri, ata që kanë përgatit inspektorët e lartë, i kanë tonë tërturën më të lartë e kënë Selanik, aty kanë me të qëtë dy qarë prej, ama mos ke frikë se nuk janë helmus. Edhe aj vetë tani i submullaj, është edhe e libre në Shëjërgaqë, nuk kam pasë rrasë me taku para 10 vite në darkë të një gjmija, në Shëjërgaqë, po kur mos i me taku nga e ditë. Edhe unë jeshtë troj një pyjtje vetës, nuk du me dëgju, ka spekuloj njerës. Thamaj si kur pak të kishte qenë kundërshtar, edhe mës të kishte qenë i frimzu me punu për Shqipëri e për atë dhej, a si të kishtë dojnë Greqi, kishtë dojnë e diçka, ju mësë më dërzani aty se me juve jam. Mirë po, gjitha të tortura i ka duru, se unë po japë strave këto ndërtimin e hidrocentrarive, ndoshta edhe dikush tjetër kishë mujtë me ndërtu, nuk e di, tashë së më pojë ndërtujnë, po themë. Po, ajo që ka qenë më madhështore e ka kultivu dashurin për atë dhej. Nuk ka ma ketë se një populli mja vrohë dashurin për atë dhej. Tashë këta vetë filozof Babilonas e kanë një citatë, tojnë, lufta është vepër e modhe, shoqërurën nga cira varat fati i shtetit, jetë ose vdike e ti. Asë një popull në botë nuk është shumë për genocidit, nuk një fisteria. Populli shuhet ku shkon vetë vrase. Vi e shqiptar, vi jam. Apo bërë sërë, po bona. Apo bërë shromon, po. Do thëmë kur... Kur është përla truri dhe gjenja këmëtore. Kur e indiferent. Qdo gjë që o ma mirë për ty, po bona. Prandaj, këtu o kam pas edhe vetë Kadareja, edhe vetë Berisha, kanë qenë jashtë. Këta, po dojnë me ironizu me figurën e në vetë. Kadareja po thotë, kam qenë kundër ti, edhe Berisha për dhëtë kam qenë kundër ti, e tani kjo për nga dërë si paradoksale. Për në bursa që në shtë ditë. Enveri ka vëro njërës pa fajshum, e këta fajturë ti pas kalonë. Por që suni ka e tu, i ka e tu, se e kam të lezuar një rëfim, kur me me cio i ka thonë, ajtë ta likvidojmë, se kjo është shkrimtar Borgjes, Enveri, thëtë, ajtë se është shkrimtar i mirë, thëtë, me letra i arritë fomën Shqipërisë, nuk mirë e thanë, një kolegi imi, ku shkonë Shqipëri të kohët me një që kishte qenë në zyrën e në verët, thotë nuk ka qenë i mirë, anë e kënej, thotë, po mirë, zëtë një, thotë, ku ke punu në kabinet e në verët, a ke po së orën, po, pa një rëstemi shko e vrojtë e sa të poshën, pari se ti që aty, të ti që po të thonë, se vrojtë, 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 se vrojtë,
Thotë, ndëgjo, kur të vjenaj kush me maru nëj mullinjit, i këshur më që me mashtru e me monaj pare. Thotë, unë ka morë me po Shqiprin për shumë pak ma mirë se që ka me ndu. Edhe këtu, dashtë njështë, jam bo i leqarë, jam bo... Ka dhe të atitë që dojnë edhe po frigohën me u dikë, se ndoshta po e sjedhin kujtesë ato që stindit për zdyte, po dojnë me galu pak më... Me gjitha te, unë kam këte bindje, nuk tham që nuk isha pas pasoja. Me basen më në një opik të në partive të maja, një 2-3 universiteti private ishtë në të punu, po kurën e kurës nuk e baje ta. Këtu do t'jem duke se është frime drejt, me mujtë me u bindë që nuk është e drejt, unë je ki dorë, nuk thejnë e sekundështarë, po. Dhe jam shumë i lumë, e di që ndoshta mujtë me pas pasoja, ama një e di që kur kokën urës s'ka me mojtë. Edhe gjitha ata që janë, aty e dhajti që ka të tjerë, po, unë kam një farë parimi njëtë, nuk e kam gojle për se hy tema të rëzikshme, se qëfar fymi më jam bojë, ndoshtë asë i kishë në drupë, nuk e ku bësë adertë, asë që i dëgjoj fare. Edhe tash po më midhënohën të asho ku shkrujmë Facebook, se shumë erë bajra agime, në 3-4 edhe për këto në gjare që ndodhin këto, për gjitha shkruj, edhe nga njerë kur qojnë fymi, asë leho në mi lezu, edhe shokve ku më thonë, më smujë dhe në një pësë keni dhënë një kontribut dhe jepë një kontribut edhe arsimit edhe kulturës edhe levizjes që keni dhënë dhe jepë një dhe të një mbroni idejnë e kultivimit të veprës e Enver Hoxhës, në cilat segmente me ndoni se duhet, kultivohet fryma Enver Hoxhës, karakteri i ti buroror, si do mos karakteri prej bursteta si që mjerisht u mungon të ju në bursteta së vetësot, më të mungon shumë në krasim me Enver Hoxhën, pastaj literatura që ka lënë dhe që i përket asaj botës, asaj filozofisë marxiste, leniniste, po filozofisë materializmi dialektik që nuk është shuar, është nuk shuar, sigur mendojnë papagallat e socën, përshka këse regjimi në Shqipëri nuk është më regjim komunist dhe nuk ka kurrë komuniste e të tjera. Dhe në cilat segmente tjera mendojnë se duhet kultivohet vepra, tradita, fryma, dhe ajo të cilën Enver Hoxha e kalon gjatë të rjetës e ti. Tash, bindja ime është që jo veç Enver Hoxha, për çdo personalitet që le gjurë historinë e popujve të kulturës, duhet trajtu në kontekstin dialektik. Do me thonë, në rëthonat, duhet me u përgjith rëthonat. Unë shpesherë ju thamë, në zanzme me që janë të zgjutë, janë zanzë ndër më zgjutë në Kosovë, atje gjimnazi, jonë, 90% e ka pasë kalushmërin, janë shumë zhutë. Ju thamë, ju nuk keni nevoj me garu me neve, ju garonin me zvete. Se ju jeni gjenerat, ne jemi një gjenerat tjetër, ju këshidojmë, ju zhojmë. Edhe vetë Marksi, ata që, unë kam pasë fatin që kam dhonë pak vite Marksizm, sepse kështu kemi pasë profesor të filozofisë dhe sociologisë, atër kur ka qenë aji sistemi orientum, edhe vetë Marksi, kur ka ndonë një grupë teoricienësh, kauske, tjetë të i thonë baza ekonomike, kur e nxjerrat përfundimin e përcaktën superstrukturën shoqërore, po jo gjithmonë, se këta e ligje shoqërore, jo ligjet natyres, po atër dikur qatë shumë këta e kanë fetishizu, e kanë bastardu, të thonë veç baza ekonomike, thot atër unë po heqë i dorë, nuk jam marxist. Unë e nverojë që në shofë në kushtet dhe rëthonat e sotme, e nverja e që ishte në 85 në mbyllja të kapitull, po e la vepër në hapur. Edhe shumë shokat e në Tiranë, në thotë, s'keni nevoj me shku në rrugë qore, kur e keni rrugun e ndritur, ja ku e keni trasume, edhe zhvidonin kushtet dhe rrethonat që janë tash. Unë për shemë dhe shofë, në zanës të mi dinë ma shumë se që kumë ditu në si në zanës. Nuk e thotë që do njeni për jashtë në tolëve, unë e themë, edhe për i me kanë dinë ma shumë se, unë në lëndën temë, që nuk është lëndë, që lëndë bazike, është lëndë ndimë se filozofia është, po erënë si është me po ku studiot filozofia. Edhe, unë shpesher ju themë, ju jeni më zgjutë se ne, po ju jeni matë pambrojtur se ne. Ne kemi qenë të pambrojtur vetëm nësë këtu e kam fjarën për në Kosovë, nëse kemi qenë kundër Jugoslavisë. Aty tani së është da dhuna, nuk është da tortura, nuk është da bojkoti, ku da dihon. Do në thënë si kundër shtarë të regjimit. Për ndryshe në qëfëse ke qenë, nuk po them lojal, po qëfëse nuk ju ke kundërgu pushtetit, nuk e pasë pasoja. Ju e keni drogën, e keni prostitucionin. Traficit të ndryshme. Kini vjetë stimulu se kur delë gjumit, dashtit, sa ta fundja e në fmi. Edhe diçka që më duket mu që është më fatale,
të zgjedhjen vendet punës, sot më dukut se është tepër ju njerëzore, tepër ju antikomtarë. Pse? Ata që janë zgjutë shumë, mbarojnë me sukses, ai nuk zgjidhet në punë se nuk është në kretë politikës, ja detyrohet me ikja me bredh rrugve, kjo që e ka kry me nërskom, sa me bryla, është dikush që e tërheq, po ai fatkesisht, ai s'mund me ta bo punën, rrugën me more merë, po punën nuk e bëndot, se nuk e ka kapacitetin, nuk e, jo që nuk dënë, po dhe me dorë s'mund e bo, se ka kapacitetin me bo atë punë. Kështu që, me të ndrejtë nuk të enverin, bon pytje, nga njerë për njëzënëzve në botë, edhe me tendensë njerë në pyti dikush, një tjallë i biznismenin pyti, tha, qka da dhënë në veri për Hitlerit? Ishte pytje, po unë me gjithate nuk ju përgjegja. Ishte banale në pytje, vetë sa për pytje. Jo, unë e thash, ndëgja, thash një apo du me të thonë, thash që ka dosht Hitleri Gjermanin, e ka dosht në veri Shqiprin. Po në veri ka dosht Shqiprin, jo të i sakrifiku vendet tjera. Hitleri ka dosht, vegël Gjermanisë me bërë këtë planetin, për ndryshën luft janë bërë cupan me zvete. Po, që se ka dorë Gjermanin të sunëm thua, është fashist, është kërë fashist, është njeri që ka gjakos popullin botën, edhe ka bërë të merët shumë ta, por a i ka bërë lufta pushtuse. Na dhe kur ishmin, kur përshkojmë në ekskursion atje, një një peshukve tha Skënderbeu krasur me Napoleoni, tha mjas krasur, se Napoleoni ka bërë lufta pushtuse, ka bërë lufta brujse. Po, edhe, të pak në është duf ma humane. Për nga strategjia, për nga disa aspekte. Një qënë mjerë kima shumë arsye, me ratë të e mbrojt atë dhejnë se të e pështu toka tjera, me i vu popujt në pranga. Them të drejten, njështë kanë fillu me kuptu, po hezitojnë, sepse njerë që kanë ndodhi, erdi një vojzë e re edhe këndoj buzat reatikut. E këndoj aqë mirë, sa e hodhi në nëhije këtë fjarimin tim. A di çfarë telefonata i kanë bënë njerëzit. Kanë thonë qysh ke shkuti aty, a di ata shka janë. A di që kemi me të pamartuar ose po më turp me thon këto fjala. E kanë bombarduar me mu nuk më thonë dot se nuk ka kush që më rrim për botë dhe më trem për këtë punë, se jam i vetëdijshëm për çdo situatë, për sfidë. Po edhe herën tjetër i thash jo, mos e çen ka ashtu. Kështu që kanë fillu me kuptu sepse ta e din që këtë kapacitet që kanë intelektual, nxënës, edhe njerëz që janë zuar, këta na temojnë, sepse janë temojnë politika. Në ka njerë unë duhe me ndurë që ndoshta qeverisja është pak ma e letë monizm se në pluralizm, se në pluralizm unë që pëse bënë me boni krasim, unë po e shofë thotë që durë me një deklarot, ta morë me përshivën, kë kërkun së ta topmi tuk. Këta këtë për mërzu, ta është përdojnë, jo përdo topmi. E dhe qova një analistë Shkëllëzen Malishit pa dy ditë e merë dhe shumë interesat. A kjo tha, së të thonë, a kjo veç tha përdo me thonë, tha dhe di që së në merë, tha përdo me amortizu qatë farë asociacionin, a di me kësi farë kompetenca. Mi po tash me gjithdo kosh njerës, me arsye, pa arsye. Mu nuk më pengon me rëzut i kanë kur ka arsye, kur nuk e meriton. Një fjarë kush nuk e tha përpacu dhe tha ti e këmi kufit me Sërbi, nuk tha me Shqipëri. Po hesh nuk u diskutu vila e punëve që kaloj. Nuk e di çfarë kuptime, nuk e ka ndoshta e sqaron, ndoshta ka dosh me thon diçka që na kemi në totalitet të shkojmë te Serbia. Nuk e di, nuk po duam me spekuluese edhe nuk është tema ime ajo, edhe nuk është personalitet, po pse jo, muj me kam drejt me gjykuar në deklarat publike as më tepër kur është në krye të institucioneve kështu me radhë. Kështu që njerëz me ditë e din edhe në Shqipëri se shkon te mjeku, se mjekohet. Ta shumë nuk e ka problem, ndoshta me kritikon për mes miqve shukve, po dikush që nuk e ka lidhin, shkon, e duhet me bajt dhimbjen, nuk ka para, nuk ka këte, po shkon me u shkodohet, së në shkodohet, shkon me i marë shërbime. Linë të letë, po nuk ka rinë të shtypë poshtë në lartë. Mirë po, unë mendoj që enverizmi duhet me, edhe unë jam i priru që me zhvillun këto kushtet dhe rëthonat moderne, këto kushtet që egzistojnë sot, sepse çdo periudh i ka njerëz të vet. Mirë thot Aurel Augustini, një filozof romak, thot, e shkumja ekziston veç kujtesë, ajo shlyhet se ekziston më. Dita e sotme, nesër kur të vjen ajo tjetra, kjo më ekziston veç kujtesë e zen për momentin ajo që është. Ai bile thot ekziston vetëm më mirë me thonë ekzistojnë gjithë sendet e tashme që i takojnë të kaluar se sa. Kështu që unë mendoj se nëse
atëherë jo është dosh, njerën veroqë, është shqiptarisë, së di duhet në dy. Se qa që më është katandisë, është bastardu, do shtë nasi pojetojmë që të epokë, puna dogo që është shumë jo në regullë, sa që është zërë një me regullu me drejtu. Për shembul, po të krasojmë qëndrimin si bursetas të nëverhojgjës gjatë tërkohës, mbretrimit të ti, të sundimit të ti, gjatë tërkohës kërë ishte në krye të partisë dhe shtetit, me cilin politikan shqiptar të pasen verit mund bëhet të kadasim, një krasim sot dhe i vogël, dhe mund bëhet fare. Ndoshta me Skënderbeun mund bëhet. Jo me Skënderbeun, jo, po flas për të prekonin sot. Me Skënderbeun është pjesë tjetër kryesisht. Po mendoj prej vitit 1991 përveç Ramiz Alis e Klej Drisot, a ka bushteta shqiptar në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni apo Xhek? Unë po e them bindje time. I cili mund të krahasohet paktën pak diçka me në Verhoxhën. Është televizion. Si bushteta skuptohet. Është televizioni nderuar edhe nuk duhet të banal kur e kum bëni polemik me Berat Buzhanin. E i kom të regu sa vlerë nuk muj me që mbara asë njeni, këta asë andër, edhe për që ta shqyje sulmoj, se kërkush nuk e sulmon të fundit, po e sulmon të pare. Mbilena e përdojmë si me ironi, me atë vdhavën e madhë, i thoi, më stuje në verë jo i pare, parat pare, se të pare të rrit dyti, e kjo parat pare që si rrinë kërkush brapa. Nuk ka të krasuar. Ta shkore merë Shqipëria, një perandori sovjetike, me nëzirë, pej Shqipërisë e kanë nëzirë me punë, me guzim, me dhe dashuri, se nuk ishtë një gjerë korë. Sot dy shpiona rësë dërzohet shteti. Sot dy njerës kamikaz e rëthojnë Evropën, qesin fjallë dojnë me darë kundë, këjtë Evropa vëndohet ndry. E tash pëse Shqipëria mësë mu bloku, kur i kanë arë diverzantë, pej toke, pej detit, pej ajerit, merëzu për shtetë. Nga Greqia, nga Italia, nga Jugoslavia, nga këjtë botën. Pa në umër kanë darë, plus ka pas edhe aty. Aty plus që janë shqitë në për shërbimet huja, ata që i gazani kanë dëshku, edhe normalisht që unë i vrej, ka pas përshkatime dhe të tita, kërë jetu ki përshka u konë, i drizuva. Kanë qenë, jenë vro plët, e ndeshes, shumice jenë përshkatu, edhe në Amerikë janë dijen karik elektrike. A i diskutimi Gjosef Makarski, të kur ka qenë. Edhe sot e kështë ditë atje. Po, edhe gjdo kuna përbot, ta shënë të gjokë, ta diçka që për dit e bojnë vetë, e qërtojnë e në vejnë. A i ka mbrojt për shtetë, si kur pëmbrojnë, ta shë unë i dëgjaj diskutime, tjo e në veri ka internu. Jo, kusherinin, familjen, besoj që edhe ti të gjënë, kur bodorin atje, jo kunoti ati Sajmir Tahirit, jo doja i ti... Tjetër doja, nipi, kusherina, dojnë kejtë ata. Pse këta? Ta shë duqo, ata që janë mbrojnë kutën vetë, janë me emën e mbjemën. Edhe, kujtoj që opinioni e din, kërkush Kosovë nuk heziton me dhonë dënimin e burgut. Kam qenë burgut i Jugoslavijës për këtë, edhe është krenarë. Shqipëri kërkush nuk ka guzim e nëzirë vendimin që ka qenë burë. Pse e ka qenë për ajnije, kam qenë për politikë, tash për me ungrit në skenën politike. Asë njeni nuk e ka guzimin, ose kur delë, ke qenë shërbimi këti, shërbimi ndryshme, Jugoslavijës, shka me thonë, tash familje do të me mbytë për zëtë. Me thonë, ajde edhe njerë, mja bo atë farë përdojë, se kërë, ka darijem ka pëqyme një venë, kur e pyti një gazetarë, tha, kur ke qenë Fransa, ju ke dhonë informata shërbimeve perëndimore, u po, i zhuar, nuk jem të thonë asë njerë që është, unë e vlesoj si shkrimtar, po jo si shqiptar. Po, tha, jo, tha se, më ka orë, tha, jam tërpru, tha, me shpionu shtetin të. Edhe pse ndoshta ka mujtë me bon, pa e tha publikisht, tha, jo, tha se, më ka orë tërë, ta shtë që, me shpionu të shtetin tanë, me fut, me shpionu me fut në Romnin e dikuj tjetër, edhe me thonë, mos mu dënu, po ku kam bot. Po pikrisht, pse që ajo sot nuk bëhet, i kemi punë të kështu si i kemi. Sot, për shembull, Shqipëria është në gjendje për ata grekët që kanë vdekë si pushtus, mi o bo një monument, e ndërhojgjën me nëzirë prej ati monumentin në Shqipëri. Nuk u ka ju thotë kush më stado, vendi leja ku e ka një sërgjë. Po të e në anakronizë, për shembull, grekët kanë pushtu Shqipëri në vitin, kanë luftuar për me italianët, dhe tani greket nuk pranojnë të morin dhe kufomat, estrat, që shi kanë morë dhe italianët dhe gjermanët, mirë po duen me zdo kusht të lënë Shqipëri dhe të thonë se këtu ne kemi luftuar, këtu e gjaku i grekeve që ka luftuar për këtë pjesë ishtë pleqisë, sigur e thonë ata. Tani edhe këtu me ato dy divizionës shqiptare ka një histori, nuk e shfrytëzoj Ramiz Alia, për kundër respekti që kam bërte, se njerë që kanë qenë në rohët e Shqipërisë ato dy brigada që kanë qenë këtu, sot qdo kush që është plagos,
edhe në për Sanxhak, ja kanë morë gjakun me provet, para se me mjeku, e kanë fut tokë për me donë dëshmi. Po, këto, kërë bon këto thujimet, Amizi nuk foli për to, o, dosh me foli. Se krejt i kanë dëshmit. I kanë posë, po tash mujnë dhe mi shdu, kësë atje që të qo ka shdu kët. Mështë më rëndësi edhe një fakt që sot, sidomos, mjetet e informimit, mediumet ku do në bot, kanë një forcë shumë të male. Dhe është investuar shumë në atë segment Shqipëri, sidomos prej kohës kur Berisha e konsolidoi atë pushtet, ta quajmë konsoliduar në kuptimin kështu negativ për mendimin tim fjalës, e deri sot çarçet e ndryshme në Tiranë, në Shkup, në Tetov, në Prishtinë, po se po, e kanë një animozitet kundër Enverit, edhe pse e dinë mirë, edhe pse e dinë mirë se nuk është ashtu se kur e flasë. Pjesa më e madhe dinë mirë se ashtu. Po pse e vënë shërbim saj politike? A është pyetje leku thjesht përfitimi apo mungesa e moralit kombëtar dhe njerëzor? Jo, unë mendoj se është vetëm mundësi për ne të pushtet. Këta se përdoret ai definicioni negativ i thonë këta logjicient kur e përfundojnë kur definicion negativ do të ishte me thonë matematika s'është astronomia, e përmes s'është. Po esenca është me thonë çka është. Edhe këta, tash duke e përmbys ajo proverba kineze, kur mund ngon leoni, majmuni bëhet mbret. Tash përmbo majmunat mbret, duhet me demaskuat e, se tash me dalë Berisha dhe me thonë, Enveri ka pas mirë, po për rion, këta e thonë jo, për Enver është elita e ti, i ka qenë, edhe shërbimet, na i dim keqë, që është rëzur Shqipëri, ajë televizioni Beogradit, masin do dhe në Rumani, dollën atje me jo, së du bohe, së bohe, o fatimie që si met, e fati keqë që ndodhi, po, bile si met Ramizalijës e i met Berishës dhe 97-ën. Edhe i dulë me ato qekat blanko, që kanë me orë paro, kanë me bubo, këto kanë me bubo, ato. Në fakt, Shqiprinë e kanë shumë zero. E kanë shumë, unë nëjherë, kur i mojtë të fjalimet mirë, mund me qenë mendim që mund të kontestuot, po thamë, Berisha është edhe majtë mershëm sa me zëvë. Ajo meti për me shqitë, atë shënaumin e ka qeverisë, nuk dhe ishti, halo, pa, veç kur e ndëgjoj aromën e baruti tiki, amo kjo ka morë shtetë konsolidu, shtetë që ka të bu një perandori, perandorinë sovjetike, do thënë që ka posë një fuqi, dhe rrës nuk kishin dalë. Edhe tash, edhe rrës të kam bo një dokumentartë, një historioni rrës që thot, dullën si pullat laguna, edhe rrëshjovi ka dhomë, po këthejmi për sëri, kanë fillu me mobilizu këtë traktatin e Varshavës, mere me men. Jo veç Rusia, po me gjitha shtetet, thot edhe kanë kërku me hy me forcat toksore në për Jugoslavi. Tita i kishin se ka pengu, po Tita e ka pengu se është tutë që i favorizon sërbët e masë, por e rëzojnë Titën tani, vërsullin atje në Shqipëri. Vetë më Rumont nuk kanë hynë këtë konjunkturë. Rumont kanë thonë, për neve është shtetë sovranë, s'kemi shkallimin Shqipëri, s'kemi pse intervenojnë, kejtë të tjera janë dakordu, po tani ai problemi Kubës, po edhe nuk kanë mujtë me hyjë sa ka qenë në verë gjallë. Sa i si kishon me hyjë? Ai kur i kanë cjerë, si kishon me hyjë? Pa u dhikë. Ka dhënë shembull që s'mund të hyjët, do mos Greqisë dhe Jugoslavisë, pa, i ka dhënë herë shembull, po i ka dhënë 100 herë shembull. Pa u bo shkrum, Tita këtë planetin e ka shëtit, se këta dojnë me cilësu si lojal Titës. Shqipëri kur si ka shkejt koma, s'ka me të vend botë pa shku. Shqipëri kur se në veri ka qenë aty. E kur ka vdekë në vjetë, tani shkoj edhe Goran Brgovic, shkoj edhe ajë tjetë, ajë qëllin që zdo faqet zes, po... unë po mendoj që është personaliteti pa krasum, jo veç në botën shqiptare. Kur i morëm i parasysh rrethonat, ku e ngrit, ku e murë vendin, ku e dërzaj. Analiza përmendimit tim botë kështu, se ti me thonën po shka ka Amerika, se ka shumë, thujnë, unë i kam dëgju, një tre spion të ufullë, më duhet në këtë vejë kanë qenë, njerë, tash në shta spish pun që po i përmenja, jo, si, si faktografi. Edhe ju thanë, kur e maroj traktorin e parë, i than i sufit, këta flitëshin me fjallur të i sufit, i than e maroj traktorin e parë Shqipëria, dha unë njerës për shkojnë honë, jo njerës shkojnë edhe në dilë, po ti ma to, ti ku mu ke qenë, ku ke mujtë me shku e ku për shkojnë sëtë. A ke qarë, po pojtë edhe Bosnjak banë në luft, po na krenovi me luftën tjo, jo me të Bosnjakve, se ka qenë për shirimin e Bosnës, kjo ka qenë për shirimin tonë. Pra ndaj për këta arsë ju, po dhem që është i pakrasushëm, skopë i personalitetit. A këta mundësit vetme, se këta me furë që kanë të bo vetë, do të me furë sa të ndrogu, shitën, sa trafiqë që ka funksionuar, sa tullen të buen. Sa diploma po kryohen, kështu pa meritë, sigur kur shitën apër kiosje, e kështu me radhë, edhe tash,
E vetëmja mundësi është sulmo, se disa e përdorin sulmin si mbrojtën më të mirë. Një dy momente të rëndësishme, në shumë momente, ndoshta po dy në cilën do të ndalemi pak sa, është dalje e Shqipërisë nga traktati i Varshavës, që është një akt i jashtëzakonshëm, një trembërie e jashtëzakonshme në Verhoxhës edhe Shqipërisë, edhe mos në shkrimi i deklaratës e Helsinkut nga Enveri në vitin 1974-75 për mos në ndryshimin e kufive në Evropë. Dy elemente që kundërshtarët e Enverit nuk i përmendin fare, ndërsa ata që janë pasuës të Enverit, në base me ose pa qëllim i lënë në rënd dytë. Unë mendoj që këto dy elemente duhet të kjenë si vlera për kultivim, sidomos mos në shkrimi i marrëveshjes së Helsinkut. Ta është dëgjohë të kjo të ratopë. Po të ishte në nëshkrua e marveshtja të hershme. Ishin legitimu të sëptimi, i të ka shqitarë në Leodër. Ajo është shumë e vërtet. Ta është dëgjohë, kjo flet, ajo që nga njerë po mironizojnë mu, kur po them të ishkon udhesin a i shtetit, fuqe shumë për 3.000 shekuj, zdo të ishte harun historinë e planetit, për 30 shekuj. Kjo flet që e ka qenë burë shteti. Dhe ka vepru si burë shteti, nuk është pyetje vetëm se ka qenë, për ka vepru si burë shteti, vazhdimisht. Dhe kjo flet se sa e ka dorë Shqipërinë. Ta që mundur me dhone ka ndërtu një bunker me pshef kokën e vetë, ka mujtë me pshef. Jo, ka ndërtu dhe bunker atjerë për krejtë Shqiptarë, sigurisht, në 200.000 bunker ndërtu. Ka qenë fare letë, mi thonë, që ka për kërkon një rust, po e bëjmë, ndërani këto, pëndrojmë, që shka ndru ke qëtet e tjera. Këtë e ka posë bunker dhe matë forë se për vërhojës, po vetëm për vetën dhe për klasën e vetë. Shqipëria është vendi vetëm që është vidhu pas një ushtarë të ujë. Ka pas një delegacion kur ka shku me i përshëndit, po as një pushk e huj nuk ka kri Shqipërit, gjithë e kanë siru Shqiptarë. Edhe është sjellë si burë shteti edhe ka të regu sa vlenat dhe jo. E din që kam do, mu ma bojnë një farë krasimi, edhe kur i dëgjojnë në përkësi emisionet dokumentarë, të thonë, jo po Enveri e ka kopiu Stalinin, Stalinit ja ka zonë djoli Hitleri, ja ka zonë djoli Hitleri, edhe i ka thonë, po ta shkëmbej me 3 oficerus, i ka thonë Stalinin, ja, ti vroja tonë i vrasta, se nuk vlinë sa 3 oficerus. A pse ka qenë kanibale mundohën fjallë për shtru, se thamë, ja, për muhe, kjo motët, sa për te ka posë vlerat dhe ujti. A shumë e rëndë, me thonë, djorin e kënë dorë, nuk për ta shkëmbej me 3 ushtarak, po sa vlerë ka posë steti ti. Edhe këtu, shifët, sa vlerë ka posë Shqipëria për Enverin. Me hynë konflikt, me një superfuqi botërore, kur Amerikanë me durbis ka guzu, me këty durbit, me si që u ka rost, kjo është një trimrije e jashtëzakonshme, po edhe është një përkushtim jashtëzakonshëm ndaj atdhejut. Mirë, po nga njerë, e kam të gjithë të kanë me ironi, të thonë, si kur t'jav kishë morë, zuk jav ka morë 400 kg orë, mdu këta 800, nuk e di shifën e sakë. Kejtë orëkën e shtetit të ka morë. Kejtë orëkën e shtetit, nash të mi pasionë dhe kjo pa bukë ma fort, ja këshin ditë vlerën se na imi mësu, që të monaj që nash kërë. Mirë, po, thash, edhe më për para që ju kalonë armatim për dy lufta botënore, nuk ju kalonë as një lek bërgjë, aje që është më më nënsi. Jugoslavia u bëhë gjak, u bëhë cup, pse kishte miljarda bërgjë në rrinë ndërkomtarë. Edhe tash kur filloj dhënja, jo e piti jo unë, jo i mërë ti e unë, Shqipëria në regullë, pas ka qenë shtetë që s'pas ka pas vetura, makina, sigurin, le ti blejnë. Sigur, diko është mu një kolegë, më sa, edhe atëherë ta i kam pas një dy dhuma dhe një koridor, tha tash kanë shtëpia. Po në regullë, ato dyja i kam pas. Ato dyja i kam po pehiqit. Ato vetët, edhe i kam po vetë në njësë. Ato i kam po pehiqit. Këta tash se do dyja s'ka nevoj me maru. Hidrocentrale s'ka nevoj, le të marujnë diqka tjetër. Por një tunel u dash me u shpu Amerika. Nuk e shpu në dota. Edhe masi e pagujt në po, e kam pagu se toksat e qytetarve, shqiptarja begi padhimje. Këta njësë. Kështu që edhe te Helsinku, Enveri është tregu shumë i zgjut, edhe shumë i guzimshu. Pse, ka thonë me nështë kruon, ndështë ta su në marë tash, su në marë 10 vjetë, të pakëtën rrugën du mja vlonë të hapë për shqiptarve me u bashku. Edhe i ka qeni vetëmi vend, edhe që kjo merët si pretekst ndështë ta që Shqipëria është izolu, nuk është mirë pritë në rrinë ndërkëmtare. Ka doshtë me legjitimu kufit e përgjysmu në Shqipërisë. Politikanë sëtë tanë në nshkruajnë edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, gjithë shka që ofrohet nga Amerika dhe nga BE, pavarësisht në shka është e pavarësisht e, qëfar pasuja mund të ketë, këta e në nshkruajnë. E tash kjo thotë se, kjo dëshmonë se ata nuk bojnë politikë për popullin dhe vendin e tyre. Po këta thonë se a i s'ka ditë, Enveri për gabim për dëmët vetin duke ka në nshkruajnë Helsinkun.
Tash do që, edhe për ato ka qenë malet me nënshkru. Edhe me siguri do të kishte qenë më i respektuar në arenën ndërkombëtare, sigurisht ata që do të kishte. Sa të fashës këtu vet kur pas vdekjes tipi api do dhin e ata tujt po janë ngrisin flamurin gjysëm shtis. Tash dëgjoj, këta kjo flet se këta nuk udhëheqin politikë kombëtare, udhëheqin politikë ndërkombëtare. Ata ndërkombëtarë çfarë ju thoi këta çështu kanë më bën? Natyrisht. Kanë më detyruar mu korruptu për mi shkel malet, më detyruar malet fatkeqësisht. Po se vetë kanë hyjë në lojnat e tyne. Ndështëta, unë po thamë që ndështëta ka ca gjëra që s'mun më i, po jo bashkë me shumë qdo gjë. Unë kam frikë që, po thamë isha dhe në vështë projektin ndërkombëtarëve me u dhonë në i pjesë, se për që rezistojnë këta? Ja, absolutisht. Këta nuk rezistojnë sepse mendojnë se gjithë shka që vjen nga faktorin ndërkombëtarë është e mirë dhe duhet vetëm të bëhet amini. Edhe tete e Enver Hoxha mjerisht pjesa më e madhe e njerëzve tanë ka menduar, qështet sultani duhet bëhet, përmendit sultani duhet bëhet, qështet kralin Beograd duhet bëhet, krali e fuqi. E ta qështet Amerika duhet bëhet, vetëm Enveri ishte aje cili nuk thosht në ashtu. Qështet duhet bëhet vetëm për interesin e Shqipërisë dhe Shqiptarve. Dhe edhe gjithmonë është vepu ashtu. Po, për këtë arsye unë po them që nuk ka figurë që krahasohet me te. Ja, absolutisht. Unë di që ata kundërshtohen që na ndëgjojnë, kanë më thonë për këtë komitet. Por dimensioni ushtarak politik ose strategjik edhe mund krahasohet Skënderbeu po se po ali poshtë Pelena për nga dia edhe strategjia për ta krijuar shtetin e vet që s'mund ta krijojë, mirëpo që kishte synime ta krijonte një Shqipëri jo të madhe, por një Shqipëri sa ishte Shqipëria në atë kohë, mund të ketë krahasime mirë, po në kuptimin se burr shtetas i cili për gjitha ato vite, deri në vitin e vdekjes, nuk e ka lakuar as edhe një herë qëndrimin e tij dhe as edhe një herë me vetdijen e tij nuk ka vepruar kundër kombit të ambeut. Tash do të nuk dua të jem subjektiv se mund gjithmonë kur më pyetin, unë vjen e kam ideolog politik, po, po tham, tash kjo nuk duhet, nën kuptohet që tham për mu, Avni Rustemi, Kadri Zeka, Ukshinoti, janë që përur, gjithë i respektoj. A i këtë qartë, po këta disi bojnë për shtypje. Së që një përba në vetë, për kohën e vetë, për rëtëmët e vetë, personalitet e ka plat, shkëqyja në historin e kombit. Mi po tash kur merët Shqipëria me arsenal të avionëve, tankseve, ka shumë që thojnë, unë e kam të gjuhë një informat një profesor i Universitetit Zagrebit, kur ka thone ka bombën atomike, veç se dima e ka të kinezve atë truzve. Ka qenë një dëshim vite gjatë, një dëshim për nëjse, ajo nuk... Italia e ka shpërnda me të modën atë kohë, mu më kujtohet, kam qenë në zonës në atë kohë, që flitej se Shqipëria po e ndërton një bombë biologjike, që shumë ma rëzikshme se sa bombë atomike. Ishte një pretekst në dështëta për sulme ndryshme, por është folë edhe shkruar në atë kohë. Po edhe është tonë që kënej ka kukë si dikon uranium me ishkën zjerë, kënë e munizme. Dikon e u pak me një dokumentarë, kur thanë, që tonë zjerë, po tash është braktisë, zdo gjo. Tash në gjo, si personalitet, në nuk mujmë me modë në bazë bindje, sa më përqenë mu e sa të përqenë ty, po janë aty rezultatet. Janë faktet, janë argumentet, janë dhënat, janë hirës të historijat e kefë. Një e vërtet, që kur s'ka pas, a s'ka në pas Shqiptaria, ushtri edhe organizim shtetërur, si s'ka pas kone në e fatkecishë. Ose sot dhe s'mon të ketë edhe askusht, jo vetë në Shqiptaria. Kur mo nuk do të ketë. Edhe ne që imitojmë, në anë i mirë që bire po jemi për kras ti, po që mujmë mirë më tha një shokë e imi gjirë ka sretë, ta sëmë bani gjopi, thamë pëse sëmë bojmë, jemi këmë gërës, ashtë stut me marshëm se më në mjësë ka që ka në bojmë, tha se s'ka e në berhujgjë ma. Dhe për atë e tha sëmë bani. Në të rishë se që le kohë i ka autoritetet të vetë. Po sigurisht, i nëzirë, po ka... I nëzirë. Dhe gjopë e Aleksandrit ma kanë shku shumë kohë që nuk është përsërita, si figurë historike, si figurë legendare, por unë mendoj që në gjarje plët lidhen me figurën e Enverit edhe Kongresit drejtë shkrimor, kur s'do t'ishte bo pa Enverit, tash pëtojnë me prish. Tash i ndërtum, në mund patriotizmit, shqiptarët pëtojnë me bose, pëtojnë me pëllon gjurë e katunit, nem titonit e që pak... Me gjithë të nuk po arrinë, absolutisht kanë arritë kur gjas nuk arrinë dhe. Oshë me nësi synimin e kanë, e që së nëmojnë ajo? E kanë synimin të sentimentu, e këtu ka mira, letra, mira, medje në Kosovë, në Shqipërin, këtë botën, gjuhën letrare, përdojnë, se s'mund kuptohet gjuhën e gjdo shkrusi. Zdo e individi. Mi po, shqipët që, që ta që i kritikojnë, një për këtëne, pse, unë kam dëgju në për studio, të thonë,
pse në veri ka nejtë kur është mojtë kongresi? Pa e gjuhet i ka qenë. E kush me nejtë aty? Marius i Brozi me nejtë ka të unifikohet gjuhet shqiptarve. Mandej, edhe këto në gjarët historike, në Tiranë është përpëzu, ku është Skënderbeu mi në busin i sultani? Ka pas që ka ndalë edhe asë një gjemë kam se ka. Ka qenë një përpëzim. Vëdha, mi a jekë busin Skënderbeu me nuk një sultani. Dhe vëdhonë është një qëthurje morali, një qëthurje kulturore totale. Pa kur të blejën tituj si në kristal, atje kur të blejën me pare, ta është të veritet, cili është niveli. Yes. Fatkecisht, ajo që më vret më shumë, se fqinit tonë pavansujnë, a në përshkujnë mbrapa, në ditin mbrapa. Që kjo është me rreziqet mëdha, edhe fatkecia tjetër është që të ishë përfil ata që e kanë inteligencë, që kanë dëshirë me punu për vend, të këshyrë me i largu, ata largun, këta tjertë janë pavlerës, ata që zdinë, ata janë besa me konsumu ushqim. Do të që kjo, po shkon që këtë trend negativ të ne në raport me fqinje që kemi rrëth e rrëtot, pretendimet e tyre si janë jeka s'kur s'kan me uhjek, pretendimet e tyre veç mujnë të pushojnë kur se kanë fuqin me o përbol, po përsëri po duke shpresu që gjdo kohojnë zjerë ato njerës të vetë, se kur paton fillu ato thymje sistemit në dhejten, është na kur s'kemi mujtë me u mobilizu në luft, ok, të që thurën, i murë ato programet Beogradja, i interpretoj këtë gjithë shka aty, në programin e RTK-së, kur i patru ato që e tikur pe Shqipërijës, është na ka më shpërdo truri, po ka njerë du me thonë përsëri që këto kushtet sa ma shumë ashpërsohën e detyrojnë popullin që me i fituri rrit të rejtat. Dhe për fund kësaj bisede, zëtë Gjurim Zim, keni para po apusheni aktivitetet tjera, ndoj aktivitet veçant për 110 vjetorin e lindjes e Enver Hoxhës? Po, kemi vendos të bojmë të bojmë të selija aty, ku e kemi, ditër e shtonë, ora 16. Me 13. Po, me 13, po e bojmë, po bëhet për 16. Po, naturisht, për 16. Do të bojmë një marshut, me vetura në fshatin Varosh, aty ku e kemi të mërtu me një rrugë, e kemi vetë mërtu, edhe ma ndajmë fshatin Gazë, dhe kemi destinacionin ku do të ketë edhe fjalime, dhe do të ketë edhe... Dhe të bëhen, po, të bëhen haptas e nveristet e Kosovës. Pa tjetër, po, do tjetë një ceremonie mirë, edhe natyrisht që do të nxjerrin konkluzat që ka më tutje. Po, punojmë me marrë vetën, po provojmë mushme me bo një faqe elektronike zëri punëtorit, ku se do gjo, më marrë veç me ideje, më duko që është jo racionale. Enveri ka qenë pa i ka jetu dhe në të atë e besë, na du t'ishim i dëshirë me qenë edhe sot, na tash duhet me po qka duhet me instalu sot. Po provojmë aty që sidomos ta punëtorët e sektorit privat me përmes krimeve anonime, sepse janë shtrëngru më ta. 100 euro, po dhe që ato 100 kur i humë, jetë akoma më keqë. Do më tonë shtypën se nuk kanë sigurim shëndetësor, nuk kanë lëndohën punë, nuk ka, që se ka posë shteti para 50 vjetë e para 60 vjetë, që shtash, është absurditet. Do më tonë, të shku ka progresi, në të shku ka sklavëria, po, ka regresi. Po mundohemi kështu, me i mjavzgju kurejshti natyre që me ndojnë si ne, me në bashku, të them të drejtën, nuk e kemi fort dertë pëse sun fitojmë ose sun masivizohemi, se, tarë të gjo, mu ka ndhim që shumë shqiptartë, kur udheqja ju vinte pej Beogradit, ta edhe mës me deshtë, së mu ishim ndarë, ta shu udheqjit janë t'i pru vetë, që fëse mujnë mi bajtë, ka t'ju rinë kukle t'i bajtë, ne nuk lomi, ne kemi i darë këtë, i kemi një rrugë që mendojmë me mujtë me orën pushtetë, qdo gjo e bojmë falas, këto shërbime që janë me shkollime, qësh e bojmë, i kopiojmë ato metoda, se nuk është për herë parë, na do të mujmë a ju, e dim që mund më u bo me dhe ashtë, po, do të me shtrengu, edhe do të i pari me shtrengu me vetë vetën, për me mujtë me shtrengu të tjerë. Këtë do tjetë aktivitetit, diqka më shumë, kemi me ndu me majtë një simpozion, po së njemi bo, por mujmë më bo dhe në barim... Këtë ardhme ne, mund bo... Nëse mujmë me bo dhe... Dhe nuk është të tonë tjetë për vetore, mund bo edhe në vitet tjere. Në ndorë djetore, se është shumë interesant që këtë koincidon këtë për vetore në vetë 2018, edhe me 200 vetore në lidi s'kallë morsin. Unë e ku bo një shkrim një 25 faqe, po nuk më botoj kush. Pa të premtoj po po edhe 650 vjetorit Skënderbeut, edhe i lindjes së vet, 110 vjetorit. Po,
këtë vit është edhe 120 vjetori i lidhjes së Prizrenit dhe ka një shumë aktiviteti. Po. Mirë, falënderoj shumë për bisedën. Ishte kënaqësi që do të bisedojmë sërish, jo vetëm për Enver Hoxhën, por edhe për probleme të tjera, po veçma për atë që ju e quni me të drejtë kultivimi i veprës së Enver Hoxhës, sepse mendoj se ka shumë çka kultivohet nga filozofia e tij politike, nga veprat e tij, cilat janë, ekzistojnë dhe cilat po të lexohen sot dhe po të shihet Shqipëria dhe Kosova sot, mund ndroj shumë çka bindje për pozitivitet të asaj kohë. Tash me thonë dojtë në për herë polja me një televizion si më karome, që në për televizione që biseda është bo pas pice, se da bojnë kodjo shumë, po dhe përna i shtërëmbrujnë me ndimi, se nuk e kam derë. Po dhe është biseda në kuptimin afirmativ në rratë, por për shkak se është 110 vjetori i lindjes së Enverit, dhe është kuptimin afirmativ për shkakun se pak studio, pak medie në Kosovë dhe në Shqipëri ka një qëndrim e thjesht, qëndrim real, qëndrim jo diskriminuës, por gjithë kanë datë qëndrimin, kështu të shprehem me gjuhën e popullit, sikur kur kërcen një dele në ndek, gjitha delet pastaj kërcen pasaj. Është shumë kesh kjo fushat që është bërë kundër Enverit drejt tani, jo vetëm është tepruar, po është tepruar 100 herë, për arsye se është tepruar pa fakte, pa argumente, pa dhëna të vërteta cilat ekzistojnë, se e njëri nuk ka arë prej Marsit, as nuk ka jetu para 500 vjetë, po ka vdek para 34 vjetë, që është një korelativisht e i kohës sonë. Falëndejtë dhe njëherë. Të mirë njës. Të respektuar shikuesit të Vendilit, kjo ishte biseda që zhvilluam me filozofin dhe primtarin Remzi Hasani, i cili është në krye të Lëvizjes Popullore, që ka për qëllim kultivimin e veprave, e veprës e Enver Hoxhës në jo vetëm Kosovë, po kudo në mesin e shqiptarëve. Miru, shikuesit në emisionet të tjera.